Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Sonte në studio kam një politikan i cili ka më së shumti përvojë në Kosovë me udhëheqjen e partive politike në fushata zgjedhore. Por tash nuk ka të drejtë të bëj me fushat, pasi është në një rol të ri politik, atë të presidentit të qytetit. Zoti president, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën tuaj. Atëherë, zoti president, kjo është hera parë që ju në këtë cilësi politike përcjellni një proces zgjedhor, pasi në zgjedhjet e deritashme keni qenë pjesëmarrës ose si lider i opozitës ose i pozitës. Apo bën fushat sa për të kujtuar fushatën, apo po bën punën si dikur rrugova dhe Fatmir se diu që dilin sa për shikuar popullatën se çfarë po ndodh dhe sa janë gatshëm për të dhënë votën e tyre. Realisht unë nuk e bër punën time në përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Në momentin që më zgjedhur presidenti i vendit, për mua ka përfunduar çdo autoritet, kuptimin të përgjegjësive politike në kuadër të Partisë Demokratike të Kosovës. Tani punoj në përgjegjësitë mia të reja, të angazhimit të plot për unitetin politik dhe qytetar. Kontaktet e mia me qytetar nuk janë fushat për kundrazi, janë komunikim i drejt për drejt. Është një qasje qëfare kom praktikuar vazhdimisht, sepse besoj se vetëm komunikimi i afërt me njerëzit është taj që të nëzit edhe për punte me të tjeshme, prandaj unë kam përgjësit e mija, kam stilin tim të punës, kam njërën time të punës, e kam filozofin time të angazhimi si presidenti vendit, gjithmonë në kodrët e kornizave kushtetuse dhe legjore, dhe në asë në rëthonë, asë nuk kemi të atë lider, apo këtë lider. Mirë, po ajo deklarat e kolegve tu, ishë kolegu tu, a i zotit Isa Mustafa, se po bëni fushat në Skenderaj në përshkolla, si e trajtoni? Apo nuk e komentoni? Unë nuk dëshërit komentoj opinionet e partive politike, asë të ndonjë lideri politik, por mendoj se partit politike duhet tjenë mjenjose dhe falendëruse ndaj me që kontaktoj gjithë njerëzit, sepse me simdhenë se tjenë gjitha partive politike, punëtorët e shëndetësis janë gjitha partive politike, policia Kosovës, FSK-ja, familjet e dëshmorëve, invalidet e luftës, veteranet e luftës, fermeret, gjitha kategoritë. Nuk i takojnë vetëm një parti, apo nuk janë të presidentit, ata i njerëz të Kosovës, janë qytetarët e Kosovës, dhe si presidenti vendit e kom obligim që t'i ftoj njerëzit me dalë dhe me votu. Prandaj, unë jam në shërbim gjitha partive, mi thirë njerëzit me dalë me votu në zgjedhjet e 11 qershorë, sepse kështu, me pjesëmarrje sa më masive, vetëm sa forcohet demokracia dhe konsoliduohet shteti edhe më tepër. Si u lërshtoni fushatën deritashme, është një pyetje gati klishe, por nuk mund t'i them, nuk mund gjej mrenda kësaj pytje, dhe më thonë fjalë për trajtuar fushatën e partijet politike, se di që një përgjigje do t'ishte gjithashtu klishe. Unë nuk jam në cilësi në një analisti fushatës zëdhore, por dëshoj të potencoj se janë dy objektivat mija të cilat punoj maksimalisht si presidenti vendit, e por është që pasë mendimit e kuvendit e Kosovës për rrëthmocionit të mosbesimit për qeverin, unë si presidenti vendit kom marrë vendim duke respektuar kushtetutën dhe ligjet për shpërbërjen e kuvendit. Dhe tani vendi po shkon zëdhje. Po shkota para elektorale, vishë njërzit janë në për teren gjitha partive politike, duke prezentuar dhe ju në media, ndërsa dhe të njëtë në ko, unë si president do të angazhohë maksimalisht e para, që të kemi zëdhje fert, lira dhe demokratike, tjetë një fushat e mirëfilt, e koncepteve politike, e koncepteve politike dhe ballafaqimeve të argumentave dhe vizioneve për të ardhmen. Kështu që mendoj se së bashku me partitë politike, me shoqërinë civile, me mediat, me gjithë njerëzit në Kosovë, duke i konftuar edhe vëzhgusit evropian, do jenë edhe vëzhgus amerikan, edhe të UEQ-ve të Kosovës, do të kemi një monitoring të fuqishëm në mënyrë që të jenë zgjedhjet të lira, fair, transparente, dhe të dërgojmë një mesazh shumë të fuqishëm para botës se Kosova po jep edhe një test të ri atë
të fushatës elektorale dhe zgjedhjeve të mirëfillta dhe moderne të standardit perëndimor. Dhe segmenti dytë që do të angazhohem maksimalisht është që njerëzit e Kosovës të participojnë në procesin elektoral, të dalin dhe të votojnë dhe natyrisht të fuqizojnë institucionet dhe ata që marrin përgjegjësinë të kenë një legitimitet shumë qëndrueshëm për vendime të mëdha. Mirë, presidenti përmende analistët dhe mediat. E di që tani keni kohë si president të shikoni janë të ansëm apo janë korrekt mediat? Nuk është e imja që të analizoj edhe analistët asë mediat, por iftoj gjithë që ti kontribojnë e para organizimit të mirë të zgjedhjeve, me dhe me gjuhën e tyre dhe me mesajët e tyre, ndërsa së qëllje ka opinionin e vetë që të serinu në respektoj. Në të njëtë në kohë, roli media është i pazëvendësueshëm në këtë proces, dhe është mirë që janë kriju mediumet e shumëta, hapsire shumët, për opinionet e ndryshme, dhe nuk me sëj që mund të ankohet dikur se s'ka ku fletë, dhe se s'ka fletë në diçka tjetër, se s'ka ku fletë nuk mund të ankohet kush në Kosovë. Mirë, diçka personale do të mundohem të nxjerë nga ju sante, se e di që jeni të kujdesshëm me gjuhën, e keni detyrueshme për shkak se jeni kryetar i shtetit Kosovës, por president Desha, t'ju rikujtoj se fushata juaj e fundit si kryetari i Partisë Demokratike, ajo 8 qershori 2014, ju solli fitoren e 3 radhës. Pasi nuk ka kaluar kohë e gjatë 3 vite, a mund të më thoni sinqerisht kur i shikoni këto ditë vizitat e liderëve të partive në për komuna, fjalimet e zjarta, premtimet madhore, dur trokitjet frenetike të militantëve, a keni ndo pak nostalgji për kohën kur ishit të kryetari Partisë Demokratike, apo mos ndoshta jeni mishruar totalisht me rolin e presidentit dhe nuk keni më emocionet tila fare? Nuk kom nostalgji, por theme se maksimalisht jemi koncentrum në punën të cilën e kryej, në mandatin tim plot si presidenti vendit, në përgjësit e mija të plota. Tash spektri politik natyrisht e ka agendën e vetë, e ka për kushtimin e vetë, e ka i kanë prioritetet e tyre, të cilët janë duke zhvilluar këtë parafushat elektorale. Në mendoj se këtu paraqitjet e para kanë qenë paraqitje jo të një fjalori të ashpër, jo konfliktuoz dhe jo edhe aqë me preshtime aty këtu, jo aqë qëfarë me heret kemi pasur mundësi të dëgjojmë, mendoj se është një vedisimi i gjithë skenës politike dhe unë iftoj gjitha partitë politike që më të vërtet tjetë një fushat shumë mirë kuptuse, një konkurence të fort e ideve, projekteve dhe prioritete, vizioneve për të ardhmen, shtu që vlesoj që është një fillim i mbarë. Mirë, si duket veta, si Hashim Thaçi, emrin përveçëm që e një personaj që askush që përmenë si president, po herë pas herë dikush edhe ja u lakon emrin, edhepse nuk e një pjesë e vushatës. Përshkak se donë të mobilizojnë tjeret, përshkak se dojnë të kujtojnë se keni qenë pjesë apo jeni. Si e trajtoni ju? Shtë drejtë e se cilët që përmenë kanë donë si donë, mirë për shumë të tjerë që si jëmë garë, kështu që në gjithë dore thonë mund të thëmë i lirë se por edhe në të një të ku është mirë për gjithë që jenë presidenti vendit dhe do të punoj për garantimin e zgjedhjeve dhe fair të lira demokratike. E theksoj edhe njëherë është shumë rëndësi dhe një etike këto zgjedhje për shtetin e Kosovës, sepse kemi me njërë një agendë shumë të nxjeshur, janë prioritete shumë të rëndësishme të cilat do t'i hapi një perspektiv sigurt euroatlantike vendit tonë. Por sprova parë për prioritetet e arshme, dhe mund të thëmë për këtë vit, është organizimi mirë i këtyre zgjedhjeve. Tashku, vendi Kosovës ka morë vendimin e vetë, presidenti kuadrit kushtetutës ka morë vendimin e vetë për shpërbërën e kuvendit, ka qenë vullneti shumicës e partive politike me shku në zgjedhjet e parakoshme, e në të njëjtën kohë, tash edhe partit politike dhe gjithë ne të tjerët, presidenti, shoqëria civile, mediat, opinion bërësit, të gjithë e kemë obligim të kontribuojmë organizimit e zgjedhjeve të mira. Kjo është provë shumë rëndësishme para vetë vetës fillimisht, por në raport me botën. Në fund, do të pyes edhe për agjendën që i pret fituzin, dhe sa do të jeni juaj që do i shtyni ato pikat që të, por me gjitha të po i këthejmë edhe njëherë,
Te ky proces zgjedhor, te raporti juaj me procesin zgjedhor, ju thash se vetëm dje, po dhe sot ka pas reagimet lidhës demokratike të Kosovës ndaj ides që ju të vizitoni shkollat në fund të vitit shkollor, është cilësuar si ndërhyrje në zgjedhje, ndonë se me duhet jemi sinqert dhe të them se një praktik të ngjashme, në basë edhe me të drejtë për detë, e kishte aplikuar edhe ishë presidenti Rugova. A pse mendoni se ju, atëherë, me sa më kujtohet që i kam përcjellë zgjedhjet, nuk kishte reagim pse presidenti Rugova shkonte nëpër shkolla, nëpër institucione fetare të tjera, por me ju, lidha demokratike, për çka ka këtë reagim? Të thëmë të drejtën, për mua, çdo lider politik që komunikon me qytetar, e fiton një vlerësim të lartë. Në të njëjtën kohë, çdo lider politik që nuk komunikon me qytetarët, para opinionit publik nuk duket mirë. Unë jam një president më ndryshe se s'ka qenë disa më herët. Tash unë nuk dua të komentoj rolin dhe funksionin edhe aktivitetin e stilin asnjë presidenti që ka qenë më herët. Vlerësoj se cilin për tyre. Por në të njëjtën kohë, dua të potencoj se komunikimi me qytetarë nuk shkon kur kushtetu që i ndalohet presidentit. Mendoj se partitë do të jenë të shqetësuar nëse nuk do të ndodhte ky komunikim. Prandaj, unë edhe kam qenë ditët e kaluara, por do të vazhdoj në ditët e ardhshme, edhe në javët e ardhshme, edhe në muajt dhe vitet e ardhshme, të jem shumë afër qytetarëve. Nuk shkon kur kund që presidenti zgjidhet mu mbyll në zyrë, po mi shërby venit, mi përfaqësu venin, natyrisht edhe mi ruajt unitetin politik dhe qytetar. Uniteti qytetar dhe politik ruhet duke komunikuar me njerëz. Duke i takuar, duke i biseduar, duke i dëgjuar, për të mirë apo edhe për dobësitë që i kemi. Prandaj, ne do të vazhdojmë punën tonë, do të vazhdojmë maksimalisht të jemi sa më afër njerëzve, mirë me ndëgju të gjithë. Mendoj që reagime që fare mund të paraqiten, aty këtu, jënë reagime që latë, unë i kuptoj, po duhet jenë të qëndrushme, duhet jenë të bazuara, unë nuk jam pjesë e garës, por jam pjesë e fuqishme, e thirjes për qytetarët e vendit me dalë dhe me marë pjesë në votim. E para zgjedhje të mira, pastaj edhe pjesëmarrje sa më masive në këto zgjedhje. Është provë shumë e rëndësishme dhe jetike për Kosovën në arenën ndërkombëtare, por edhe para vetë opinionit tonë. Mirë, president, nuk du të harruar se në fushatat të gujat kaluara, kur ishit kryetari i Partisë Demokratike, pikrisht në përvizitat në përshkollat, drekat, darkat, dhe mësues, arsimtar, ata e kujtojnë premtimit e rritjeve të rrogat. Mos harroni që bosht i fushatave tuaja ka qenë 30% në rritje të rrogave, bosht ka qenë që arsimtarët nuk do t'ju kthehet digniteti se i kanë pas pagat e vogla, tash i kanë më të mëdhajat në region, gjithashtu për punëtorët e shëndetësisë e tjera. A do të thotë kjo që vizita e juaj nëpër këto institucione është një lloj reminiscence e fushatës zgjedhore që ju ja kujtoni atyre kryetarin që i ka bërë me paga më të mëdha, i ka bërë me paga më të dinitetshme, dhe kjo edhe për faktin se të gjithë liderët tash kanë premtime modeste, nuk i kanë ashtu me përqindje të mëdha që dikur edhe nuk i besonim që mund ndodhin. Tash unë askujt nuk mund t'ja lezoj mendimin e ti, apo opinionin e ti, apo asë shka e mendojnë edhe nuk e shpreja, apo ka si percepcion, është në të drejtën e sesjelit. Unë më spojë të shëve përsëri t'i falendër gjithë deputet 2/3 që kanë votu për mu si presidenti e vendit, dhe ju sigurit gjithë se do t'i shërbej gjithë njerëzve të Kosovës pa dalim politik, pa dalim etnik. Por, se për këtë këtyre takime që kam zhvilluar me qytetarë të në këndë Kosovës dhe që do të vazhdoj edhe ma fuqishëm në të ardhmen, kjo është një traditë e imja që kam praktiku edhe kur kam qenë opozit, edhe kur kam qenë kryeministër, edhe ma vonë, edhe si president, kështu që këtu kontakte jënë të mira për gjithë. Jënë të mira për gjithë sepse në moment që lideret shkëputën prej ati realitetit njerëzve tjeshtë, qytetarëve të rëndëmët. Atër me dë vetet është një zbrasire madhe dhe
mungon edhe vizioni pastaj. Unë gjithmonë kam dëgjuar qytetarët, pastaj kam prezantuar programin, agjendën dhe prioritetet. Në anën tjetër, sa i përket premtimeve që i përmende, pavarësisht pse jam president, duhet të them se ato që kam premtuar kam realizuar. Po. Pyetës se si jo, me qenë se ke realizuar, është kjo reminiscencë në një fushatë zgjedhore që njerëzit kanë qefë në parë. Jo, secili le ta pyet vetveten, qoftë një mësimdhënës, qoftë një punëtori, qoftë një ushtar i FSK-s, qoftë një polici i Kosovës, qoftë punëtorët të administratës, qoftë fermerët, gjitha kategoritë e shoqërisë kosovare. Atje ku premtu për rritjet e pagave, a ku realizu apo jo? Dhe të pastaj secili le të reflekton. Unë në turin tim, tani as nuk jam duke premtuar, as nuk jam duke mohuar diçka, vetëm jam duke thirrur për zgjedhje fairt, lira demokratike, gjitha partitë politike. Kjo është obligimi jam kushtetues ligjor. Në anën tjetër, jam duke i thirrur qytetarët me dalë dhe me votu në mënyrë sa më masive, sepse kjo e forcon, e ndihmon këtë proces elektoral dhe leadershipin e arshëm në qeverisjen e arshme të Kosovës. Kështu që, duhet të them drejtë, s'kam nevojë për ndonjë sqarim, apo nuk ndiej veten, përkundra, ndiej veten shumë mirë që kam këtë qasje me këta njerëz, për të komunikuar, për të dëgjuar ata, dhe natyrisht se tash na presin në obligime shumë të mëdha. Tash është në përgjegjësinë e liderëve se çka premtojnë, si e premtojnë, dhe a mund të realizojnë. Mu po mje mirë ndryshime që po shota zëm, ata që kanë qenë shumë kundër dialogut me Serbinë, në 7 ditë që në fundit ju në bo shumë pro dialogut, që mendoj si është një emancipim. Ata që kanë përmendur më heret gjera vetëm politike, tash mundohen më fut në atë në asë shkaj duhet mjekut, në asë shkaj duhet fermerit, në asë shkaj duhet në zënësit, studentit, mësusit, botës akademike, biznesit, ekonomisë, krimit dhe në punës, rritjes e mirëqenë e socialit të qytetarve, mendoj se kjo një shëndet i ri për leadershipin e Kosovës, që me herët ka mëndu vetëm demarkacionit 3 vite, asociacionit 3 vite. Mirë, kërë përmën këto demarkacionin, asociacionin, pastaj janë agenda evropiane, tjera, më thuj, kur një parti politike ose koalicion një vitë në zjedit, zoti president, si do tjetë qasja shtetërore e juaj karshi këtyre agendave, demarkacionit, asociacionit dhe tjerave të cilat edhe FSK-s cilat ka qenë pjesë e agendës gjatë mandatit kaluar? Ne kemi obligimet tona si shtet dhe prioritetet të shtetit, cilat janë themelimi ushtrisë, sa më shpejt që është e mundur, në një proces gjithëpërfshirës dhe mbrenda kosovar dhe koordinus me bashkësinë ndërkombëtare, me NATO dhe faktor tjerë relevant, që duhet të përmbyllet në të ardhmen e afërt, në mënyrë që të fillojnë procesin e partneritetit për paqë për andarësim në NATO. Në të njëjtën kohë duhet të përmbyllet procesin e liberalizimit të vizave. Kosova ka përmbushur 94 kriterë prej 95 sot duhet për liberalizimin e vizave. Çështja e demarkacionit duhet të përmbyllet në një proces të përbashkët të spektrit politik në mënyrë që të kalon e kuvendin e Republikës e Kosovës. Do ishte me interes që të ndonë një konsensus i spektrit politik. Besoj që do të ketë reflektime pozitive nga shumica e partive politike. Është mirë që në këtë fushat nuk pëndegjoj që përflet asë kush kunder kësaj që është që të përmbyllet. Dhe të njëtën kohë duhet të vazhdohet me agendën tjetër që është shumë rëndësishme ajo reformave, qofë në ekonomi, qofë në politikë, qofë në rendë dhe leqë, do thotë në drejtësi. Kështu që disa prioritete veç janë të përcaktuara, nërsa aspekte tjera cilat janë premtuese për elektoratin nga spektri politik, është përgjësia e tyre që pastaj ta jetësojnë. Atër po këthemi të problematika. Herë në kaluar kemi pas probleme, kemi pas pritje për 6 muajsh në themelimin e qeverisë. Nëse pas zhjetë do të ketë probleme me krimin e qeverisë, se rej atër ju do të ketë një rol shumë të rëndësishëm, sepse vendimi gjykatës kushtetuese ju jep kompetencë dhe diskrecion për përsaktimin e mandatit të dytë nëse i pari nuk arrin të formojë qeverinë. E para Kosova e ka një traditë që fitusi zgjedhjeve e themelon edhe qeverinë. Tjetër, natyrisht, do të respektohet kushtetuta dhe ligjet që janë në fuqi.
Në anën tjetër, duhet besoj fuqishëm se pavarësisht prej situatave, gjë cilat nuk besoj fare që do të mund të krijojnë çfarë thatë ju, do të ketë një pjekuri të spektrit politik dhe nuk do të ndodhin, nuk do të ndodhë gabimi vitit 2014 që më të vërtet ka marrë një nga i ngërsh ka marrë edhe një anë të mrapsht, mund të themi lirisht, puna institucioneve por dhe spektrit politik dhe në reflektimet çfarë kemi pasur në parlamentin e Kosovës. Mirë, po citoj vendimin e gjykatës kushtetuese të Nikorikut 2014. Nëse kandidati propozuar për kryeminist nuk merr votat e nevojshme, presidenti i Republikës në diskrecion të saj në bazë 95 paragrafi 4 të kushtetutës emëron kandidatin tjetër kryeminist pas konsultimit me partitë ose koalicionin. A mendoni që do të vijë ky moment, zoti Thaçi? Kjo më varet prej vullnetit të qytetarëve, por se sa fuqi do të merr fituesi i zgjedhjeve, por edhe theksoj se Kosova ka krijuat traditë dhe është ky obligim edhe kushtetuese dhe ligjor, kështu që unë duhet besoj fuqishëm se institucionet e reja që do dalin nga apo nga zgjedhjet e 19 qershorit do të krijohen shpejt dhe Kosova në një periudhë të shkurtër kohore do të ketë institucionet e reja, qeverinë e re, një qeveri më të vërtetë evropiane, euroatlantike, edhe multietnike, një qeveri që do të punojë për zhvillimin ekonomik dhe do të merë vendime shpejta dhe drejta. Kur jeni në zyrën e presidentit dhe keni kujtesë për kundërshtitë e kundërshtarëve tuaj politik gjatë kohës kur keni qenë kryetar partije, a keni në ndonjë hatër mbetje nga kalura që mund të reflektojnë në një vendim të presidentit në çfarë do çështje tjetër ose për të janë nënshkruar dikujt edhe mandatin e kryeministrit? Unë edhe kur kam qenë ballafaqus, qoftë në opozitë, qoftë në pozitën e kryeministrit, nuk kam pasur atë mbetje. Ballafaqime politike, po argumente, kundërargumente, ato janë krejt normale dhe janë demokratike, ndërsa dhe sot, si presidenti i vendit, në asnjë rrethon, ndaj asnjë lideri politik, do as nuk e kam asnjë paragjykim, as ndonjë hatërmbetje, përkundrazi, ju shërbej gjithëve, do të jemi në krye të përgjegjësive të mia kushtetuese dhe ligjore dhe do ta kenë trajtimin e barabart në bazë fuqisë politike që e fitojnë, natyrisht se do të kryej obligimet e mia që janë me interes dhe duke respektuar në plotësi vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Unë i besoj qytetarit Kosovës, i besoj vullnetit e qytetarëve, i besoj ati përkushtimi për demokraci, për institucione të fuqishme, për institucione të konsoliduara dhe që vullneti qytetarit Kosovës është Kosovën mi posa më shpejt NATO, në bashkim e Europian dhe mirujt raportet e veçanta speciale me shtetet e bashkuarat e Amerikës. Qytetarit e Kosovës nuk duan të shohin në zhvillime që kanë ndonë të kaluarën e afert, por duan shohin një konsolidim shtetit edhe më të shpejt. Mirë, po këthejmë të gjuha fushatës. Gjuha fushatës kur nuk ka qenë me pak e ashpër? Të më thënë, ka ironi, ka cinizm, ka ndër njerë fushatë negative, po kërë është mërenda fair play, do është është me e buta në region, por edhe për faktin se zyrtarisht ende nuk ka filluar. Më thoni, sa po përcjellni këtë fushatë dhe gjuhën dhe si po e trajtoni gjuhën e gjithasaj që po ndodh në debatet, por publike dhe po themi në përgjigje që japin njëri tjetrit në distancë me problematika që shtrohen ose me emrat e përveçëm që kritikohen në këtë fushatë. Unë përcjell aq sa mund të përcjell dhe aq sa mendoj se është mjaftueshme për të përcjellur, natyrisht se shikoj edhe gjitha raportet që janë të nevojshme. Më rëndësi që kjo para fushat elektorale ka qenë në fazë të një korreksie, të një paraqitje parimore të gjërave, tash se cila parti merr përgjegjësinë se çka premton, a mund të realizon, sa shpejt, sa mund të realizon, ndërsa se përket gjuhës, mendoj se edhe i ftoj që të vazhdohet me një gjuhë më të vërtet civilizuese, argumentuese, jo fyse, jo denigruese, jo armisore, se të ke fundi gjithë do të ulen përsëri në parlament,
edhe gjithë do të punojnë bashkë në komisione, apo do punojnë si koalicione në qeverinë e vendit. Kështu që mendoj se me mesazhet e tyre, partitë politike dërgojnë mesazhin, me mesazhet e tyre politike dërgojnë mesazhin më të mirë të qytetarët, që ajo frymë e tolerancës, e mirëkuptimit, e dialogut, e konkurrencës, se koncepteve bartet edhe të qytetarët, dhe më të vërtet krijohet një mund të avancohet si kulturë politike e ballafaqimit të vizioneve dhe në asnjë rrethon e konfrontimeve apo e armiqësive karet të panevojshme. Mirë, nuk po du specifike dhe mos ma komentoni asnjë prej listave specifike zgjedhore. A keni pa listat e gjitha partive politike, zoti president? Të thëmë drejtën, disa prej tyre natyrisht kanë qenë në opinion publik dhe i kemi shikuar. Thirrja jonë ka qenë, thirrja ime si presidenti i vendit, por edhe i gjithë miqve ndërkombëtar ka qenë që të mos përfshihen njerëz me akuza apo këtë akuza në lista, për fatikisht ka ndodhur, por janë ata qytetarët vetë që në fund fundi, sepse kjo nuk është ndaluar me ligj, por është më tepër një kod i mirësjelljes dhe i respektimit të vullnetit të qytetarëve. Prandaj le të mbetet vetë qytetarëve që të vlerësojnë listat zgjedhore. Qëndrimi im dhe pozicioni im dhe thirrja ime ka qenë që partitë politike në listat e tyre të mos përfshijnë njerëz me akuza. Mirë, po çfarë janë listat? A ka një rrisi, a ka freskit listave? Po natyrisht se tash kanë kaluar një kohë gjatë, gati dy dekada mas luftës dhe nëse ishte spektrin politik, duke filluar prej leadershipit, mund të them se ka ndryshime, ka edhe ndryshime kualitative, ka edhe ndryshime cilat është pritur që të ndodhin e në fakt nuk kanë ecur ashtu siç është menduar dhe siç është premtuar prej njerëzve të partive politike, por mund të them përsëri se adresa përgjegjësisë i bjen vetë partive politike për hapat që ndërmarrin, për suksesin që e arrin. Në anën tjetër, të mendoj se listat zgjedhore në sistemin çfarë kemi ne janë disa kufizime që unë i kuptoj edhe liderët që të përcaktojnë këto angazhime jo të lehta në terren, në ndarjen e zonave, të zonë të komunave, po të ndryshme, po përfasimin gjinor, por si do që tjetë, unë kam besim plot se këto zgjedhje do jenë mirë të organizuara, është për të vëruar dhe për gëzuar këtë që zëja për punën shkëllqyë që po bënë, Bashkimi Evropian ka premtuar sjelljen e veshguzëve, po e që të Kosovarin të angazhuara, që është një proces që duhet të angazhuemi të gjithë, partitë politike, presidenca, partnerët ndërkumtar, mediat, gjitha personalitetet me ndikim shëqërin Kosovar, që të kemi zjedhjet mirë të organizuar për shkallë dhe kam besim të plotë. Mirë, po më thonë që janë duke e monitoruar intervjistën me presidentin dhe presidenti është në fair play-in e koreksisti për dhe nuk ka asnjë fjali që i dedikohet partive politike. Jo, partive politike, ftesa ime përsëri është që të punojnë shumë në organizimin e zjedhjeve të mira. Naturisht, ato nuk i organizojnë zjedhjet, por marrin pjesë, por marrin shumë çka se si ato do të organizohen, se çfarë mesazhe dërgojnë dhe mendoj se fitoria parë për Kosovën duhet të jetë fitore gjitha partive politike. Dhe cila kjo fitore gjitha partive politike është organizimi mirë i zgjedhjeve. Fiton shteti, fitojnë të gjithë. A jeni gjendje që mos ti certifikosh në zgjedhjet, zoti president, nëse aty ka shkeli? Nuk është në autoritetin tim kjo çështje vjen vonë te unë. Po, se kom e kalu për mes KQZ, se PSAP-it e mekanizma tjerë që i vlerësojnë atë segment, por duhet të shërë të theksese. Në zjedhje gjithmonë ka fitus, ka dhe humës. Pra ndaj, fitusit duhet të menagjaj fitoren, kjo mesajë im, dhe humësit duhet gjithashtu të menagjaj, apo e që s'del mirë, mi thomë zbuti, të menagjaj zhgenimin në shërbim të një përkushtimi më të matë një agende shtetërore. Ne nuk duhet morim shembol asë një vend të rajonit. Për kundra zi, kemi shembolin e mirë të pranimit të rezultatit zëdhor edhe të një punë pastaj të përbashkë të spektrit politik pozitë, opozitë. Pastaj punë a koalicion është në vullnetin e partive politike. Këtë në fund nuk mund të mos pjusë për
debatet zgjedhore dhe për analizat e njerëzve që janë për zakonisht je kritik, je veshtrues gjithmonë, po edhe shikues i rregullt i të gjitha atyre që përpjekën të analizojnë situatat politike. Sa realisht me mendimet e tyre ja qellojnë analistët, pra zyse përveç që keni një përvojt gjatë politike, një president në tavolinë, keni holësi të analizave politike, jo vetëm për partinë demokratike, por edhe për tjerat. Sa janë të gatshëm analizat, njerëzit që bëjnë analiza, ti përshtaten shijeve tue? Po ndërë si shumica të analista e në dhe miqtë mi, ose kanë qenë, ose rrimë vazhdimisht. Natërë se unë respektoj se cilin për tyre, edhe më vjen mirë shumë që shumica për këtyre analistave ruajnë identitetin e vetë, ruajnë dignitetin e vetë, edhe ure që ta kultivojnë edhe mendimin e vetë, dhe të mos bartin opinionet të selive të partive politike në studio, por më të vërtet me mendimit e tyre të dignitetshme dhe me integritet plot, të dhonë atë se qka e mendojnë edhe të dërgojnë mesajin të qytetarët e vendit. Tash, dhe të njëtë në kohë, kuptesh se çdo medium dhe çdo analist të ka të drejtën e plotë të animit. Nuk është ndonjë mëkat animi për një forcë politike. Për kundërzi, unë e vlerësoj si shumë të dinjitetshme për caktimin e kujdo qoftë. Kjo ndodhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe në vendet evropiane, që një medium merë pozicion në favor të këti bloku politikë, kësoj partije, këti lideri. Ndërsa, në Kosovë, jemi si jemi. Ma rajonin... mirë se gjithë kur jemi. Si? Ma mirë se në cilin do tjetër vend jemi. Kjo bindja ime, nuk e di. Sikur të mund flesja në rafshin personal dhe privat, ose që është tjetër, por jemi mirë, po mund bëhëm edhe ma mirë. Se do që tjetë unë jemi mirë njës shumë, po jeqeve kosovare, jam shumë njës mediumeve kosovare, jam shumë njës personalitetëve me ndikim në opinioni publik, që këto ditë po dërgojnë mesajet më të mira, të mundshme për domosdoshmërinë e organizimit të zgjedhjeve të mira, fairt, lira, demokratike, me pjesëmarrje të gjithëve, dhe në anën tjetër, edhe ftesën për pjesëmarrjen e zgjedhjeve. Për shkak të shërë përsëri, t'i ftoj qytetarët edhe për mes emisionit tuaj, baton edhe me njës për ftesën tuaj, që të punojnë për zgjedhje të mira, e në të njëjtën kohë të marrin pjesë masovikisht në zgjedhjet e 11 qershorit. Si president i vendit, kam të drejtë çdo ditë t'i ftoj dhe do t'i ftoj qytetarët, anëkën Kosovës, do t'i takoj që njerëzit talin, të votojnë dhe ta fuqizojnë këtë proces demokratik, sepse vetëm me votën e tyre mund të lëvizën gjërat përpara edhe më mirë, edhe më shpejt. Mirë, ju premtova që nuk do të zgjatim intervistën më shumë se 35 minuta, është i koha me saksi, jemi pikrisht e minuta 35, dhe u mundova që të kontenzoj gjitha pyetjet cilat janë i takojnë një presidente që të përgjigjet. Falenderoj shumë që në orën 11, se spaku kjo është zona ku mund të flasim me një president, sa ajo zona është e atyre të tjerëve. Unë isha në periudhën e caktuar kohore, po jo në emisionin analiza zgjedhore, kështu që kjo mund të jesh më ia ndruaj. Jo, unë tamam është analiza zgjedhore për faktin, po nuk ishte vërejtje me drejtë. Ishte bashkëbisedim për procesin elektoral, për domosdoshmërinë me qenë zgjedhjet e mira, për domosdoshmërinë e pjesëmarrjes së qytetarëve në zgjedhje, sa më masivikisht, kështu që ju jemi njës për bisedën. Mirë, Hashim tha që presidenti i vendit ishte në emisionin e orës 11, nuk i thom të analizës zgjedhore, se presidenti kishte drejt, nuk do të duhej të quaj analizës zgjedhore me një emision me presidentin i vendit, por e kemi instalu këtë emër, prandaj nuk e larguam, nuk mund të quanim speciale. Faleminderit për që na kujtove, se me gjithatë është edhe lëshimi joni. President, faleminderit që ishte në emisionin sonte. Faleminderit gjithashtu.